Mirëmbrëma, dashur teleshikues të Alpo Televizion, ku do i na ndihni, juftojmë të jemi së bashku për këtë periudhë kohore prej rreth 60 minutash këtu në Alpo Televizion, pasi sot kemi një temë tepër interesante, do flasim mbi një temë historike të kaluarës dhe parëve tanë, për një temë që e cila shpesh po bën kurioz çdo ditë më tepër shumë shqiptar, në gjitha trojet ku ata jetojnë, si brenda dhe jashtë kufive, sepse të njohësh historinë e vendit tënd është një tjetër gjë, të njohësh kulturën dhe të dish se kush ke qenë është një gjë tjetër të cilën duhet ta dinë të gjithë. Për këtë arsye ne sot kemi ftuar në studio historianin dhe shkrimtarin botuesin e disa librave, zotin Mirteza Minxhaj. Mirëseerdhe zoti Mirteza. Mirëseerdhe gjeta zotëri. Në qoftë se më lejohet të bëj një prezantim të shkurtër, Mirteza e ka lindur në Delvin, në vitin 53 dhe ka studiuar dhe vazhdon ende të studiojë dhe të lexojë mbi historinë dhe të kaluarën e kombit ton, historitë albanologjike dhe shumë libra të vjetër të cilat tregojnë për historitë reale të parëve tan. Pra, që mund të na thoni tjetër, zoti Mirteza, si cili ka qenë zanafilla juaj dhe çfarë ju ka shtyrë që të futeni në këtë rrugë? Të flasësh për një popull të vogël me një histori të madhe është gjë shumë e bukur. Po unë doja t'ju falenderoj juve zotëri, televizionin tuaj 20 vjeçar me këtë eksperiencë të madhe dhe më zbriti mua nga Tirana në Gjirokastër. Unë jam i lumtur sepse duke qenë pranë Gjirokastrës jam pranë te pelenës time, pranë progonatit. Dhe unë dua të flas, të rrëfej këtyre banorëve për historinë tonë të lashtë, të bukur dhe të pathën. Herëher me qëllim, herëher pa qëllim. Unë pasionet e mia rinore, si historia, letërsia, këto, diku shkruaja poezi, ku ishim fëmi, këto ndezën morën zjarë, si prallët tona në jug. Por, me thënë të vërtetën, ndikimi perëndimor, atje ku ne vajtëm në 91-shën në Itali, kushtet e tyre, biblioteka e madhe e Firenzës me 8 milion kopje dhe me 300.000 libra kushtuar atë dhe u tonë, lashtësis tonë, pa tjetër më lanë bresa, dhe ato më ushqyen. Ato u bën indicio për ju që të fillonit një... Që të filloj e një... Po. Dhe të arini dhe në publikim dhe të librave, të konkluzionet e tuaj. Po, është e vërtet. Për herë të pa, një Hasan Alia, boton një gazetë rënjët në Romë, në Shqipë dhe Italisht, më bje kjo gazetë në dorë. Finiqi pa Dafina. Finiqi kishë amfiteatri më të matë të Mezdheut. Dhe askush fletë, askush si këndonë, s'ka një liber, s'ka... Finiqi ka qenë kryeqyteti i jugut, i mbretërisë së jugut, i kaonëve, po. Dhe kishin si port kryesor Butrintin. Edhe ke Virgjili, poeti madh i viteve 72 para Krishtit. Pra ishte një qytetërim disa mijëra vjeçare. Disa mijëra vjeçare. Dhe Virgjili në poemën e tij të madhe, Eneidën, këngën e tretë na kushton neve. Enea në vetën e parë thotë se hyjmë në mbretërinë e Kaonis me kryeqytet Finiqin, thotë, me muret e larta të Butrintit dhe Butrintin e gjenë në fest, Andërmaka, Nusi e Hektorit, kisha arë më përpara në Butrint. Dhe po martoj me Elenon, me kunatin e saj, të anë tërdita tona të lashta, sepse a ishë një gjëgja, sepse një herë kërvdesi motër, e motër kujdeset për fëmijët është një teze, se është më njerë, të tërdita janë të lashta tonat, dhe gjindet të Butrinti ishte në fest, Enea e përshëndet dasmën, i bën dhurata dhe qëndronë disa kohë në Butrint, dhe qëllimi ti ishe që ta këthente Butrinti në Troj. Dhe Virgjili bukur thot në vetën e parë, Enea thot, a mund të them dhe italisht edhe pak saj ta përkthej, se non entre Romai, në la terra, ke i tever e banja, e io kostitro alte duhe troja, la troja i periotika, la troja italika. Do të thot, në mos hyfsha në njëherë, në tokat që tever i lumi që nda në Romën, mos hyfsha në njëherë në këto tokat, thot, që lumi i lagë, dhe unë do të ndërtoj dy troja të ra, trojnë e periotike dhe trojnë italike. Trojnë e periotika e gjeti Butrintin, por a i bërë një qfaqe të re, Piazza Leone që egzistonte në Troj, a i e bëri këtu, pa i bëri sa shembull tyra për të bërë Trojën.
Trojën e Diego, Trojën e madhe edhe ju, të Dardanëve. Jeni në të njëjtin mendim që Trojanët pra ishin brumi apo gjeneza e parë i qytetërimit Iliro-Pellaz, apo Pellazgo Ilir, si mund ta quajmë. Trojanët. Po. Trojanët, po. Po, Trojanët duhet të dim që janë Dardanë. Dardanë. Ase pjesë që ne gabimisht sot vazhdojmë të themi Kosovë. Po. Që në gjuhën në slave pra, do thot Laras. Kur themi Dardan, mund të nënkuptojmë dhe Ilir apo Po, po, ata janë një trung Ilir. Trung Ilir. Po. Trung Ilir. Pra, me pak fjalë, mund të na përkufizoni tek trungu ilirik përveç Dardanëve, kush futet tjetër? Mund kanë mbi 50 popuj. Po. Në mënyrën fizike, në mënyrën gjeografike, përkufizimi është që nga e djathë e Danubit deri në Kret e gjithë kë botë ishe Pellazgo Ilire. Pavarësisht me emin që ne mund të quajmë popullin vlak grek greqi, pavarësisht ata janë thrakas, pavarësisht se janë aridejt, pavarësisht se janë të gjithë ta popuj, të gjithë ta janë Ilirë. Po, janë, po në mbretëri të vogla të ndarë në mbretëri. Janë njëti gjakë si ne, një gjakë si ne. Dikur kemi qënë njëti kom, kemi fosë të njëti kom. Gjuh? Pa tjetër, pa tjetër. Dhe po të bëjmë një të bëjmë një lakëror, të bëjmë një byrek. Në qofë se të dandajmë në lokma, na u quajtë baklava. Mm-hmm. Pa jo fushë e madhe, ata popuj që lëviznin, mi distyre. Një i kështë bëjmë një shpike dhe vinë të këtu e binte. Unë kështë bëjmë bucelin, a i kështë bëjmë mastrapanit, a i kështë bëjmë honin. Po kur unë shkroja, kur unë shkoja në krua, duhej bucela, mastrapani dhe honia për të mbushuruj. Këta popuj i bën në mes të tyre këto gjëra. Dhe kështu ata zhvilluan vetë vetën. Një gjë e bëja unë, një gjë e bëja ti. Dhe ajo hynte në funksion të popujve. Nuk ka të ndarë. Nga Spanja, dhe e rëzmaleve të Indis, nuk ka të ndarë. Pra është një botë, është një gjuhë. Po. Vetë Biblia e pranon. Njerëzimi ka fol një gjuhë. Njerëzit pasaj bën mandje mdhej. Ngritën kokë, bën kullën e Babelit. Zoti rebelot, zoti Kulla e Bab Elit, po. Bab Eli ose Bab Ylli, po. Është po Shqip, apo jo? Po Shqip është dhe ajo. Do Bab Ylli in, po. Babiloni, po. Apo jo? Zoti masi e prishi kullën e Babelit, nga të roj gjuhët. Këtu është lindja gjuhëve, po gjuhët po nuk e... Po kulla e Babelit thuhet që ishte më shumë një lloj tip përpjekje për të ndërtuar një anije kozmike, se sa kullë thjesht prej murje, prej guri për të arritur lartë në qiell. Janë disa ide. Teza që po. Të cilat nuk mund të jetë. Ne leta marrim kështu. Po. Ne leta marrim pa hyrë në shkencat të teknike, po. Ne leta marrim në lëmin historik. Po. Atë që vërteton arkeologjia. Mm-hmm. Pa ajo është një kull, një potencë e njeriu. Çfarë kishte arritur njeriu në 1000 vjet se çdo të bënte ai? Ku ishte fuqia? Ku ishte mendimi i tij? Dhe e bën. Po. Pa, njeriu kishte krijuar, kishte akumuluar ndër shekuj veti të bukura, vlera të mëdha, shkenca të mëdha. Dhe këto u shfaqen në këndet të ndryshme të botës, që ke piramidet e Egjiptit, që ke kopshet e varrët të Babilonisë, që këto i kanë ndërtuar Dardanët, dhe në filmin, edhe në film është e vërtetuar Del Haptazi, që kopshet e varrët të Babilonisë, atë bukurit të madhe, atë forë gigante e madhështore që hynë ke 7 mrekullit e botës, ajo është ndërtuar nga Dardanët, pa nga Kosovarët e Soçan. Pra ishte qytetërimi proto-ilir, qytetërimi të parve tanë, i cili për fat të keq tashi ka dy shekut e fundit që po demonizohet dhe po i hidhet poshtë e kaluar, nuk po përmendet askund në për histori, në për libra, dhe po mburet dhe po ngrihet në atmosferë ose në libra, po njihet si historie greke. Në fakt historia greke, në qoftë se mund ta kuptojmë ndryshe, është historia e lirë. Grekët janë një pjesë e baklavas. Po, sepse ton, në fund të fundit edhe grekët ishin po i lirë. Po i lirë. Pra ishin raca jonë dhe ata. Raca jonë. Vëllezërit tan. Edhe grekët dhe territoret ku është Greqia, Serbia dhe çdo shtet i Ballkanit janë krijuar shtete të ndryshme që në fund të fundit që dhe shkëputje si bleta që shkëputet në mama. Dhe mundohen të krijojnë teritorin e tyre po, kundër po, teritorit mëm që ka qenë po, dhe po, një që ka ngelur të ashti një bërtham shumë e vogël që është kjo Shqipëria jonë. Apo jo? Po, e drejt. Atëherë, nëse regjia mund të na ndihmoj me ato fotokomentet që kemi përgatitur për t'i analizuar dhe për t'i komentuar, do t'i luteshim të filloj me fotot e para për të vazhduar pastaj me komentin e tyre. Pasi, Zoti Mirteza, do t'na i sjaroj këto. Pra këtu kemi një hartë
që është e 1500 vjetë para Krishtit. Po? Do të shikoni se nga Iliria, shikosh i gjetat se si zbesin poshtë. Po? Si me tokë edhe me në përmjet detit, sepse jemi lumë tërtar të partë njërëzim. Ato shi gjetat qëfar tregojnë? Tregojnë zbitin e popujve i lirë. Më të poshtë, kanë kaluar në Greqinë në përmjet tokës, edhe në përmjet detit, kanë shkuar në Kretë, kanë shkuar në... Pra, Zanafila është po nga Iliria? Po nga Iliria. Po nga zona që jemi në këtë shumë, nga Dardania e Mtej? Po, pasaj ja ku kemi dhe Filistinët, një zbritje nga gadishull i lirë i popujve, i popullit Filistinë, që është një popull i madhë, që qoj nazin e vogël, qoj alfabetin kompletua me zanoret, qoj poqerin, qoj derdhjen e metaleve. Pa kjo më vonë në një dyndje të dytë, ajo përfshin dhe Afrikën e Veriut. Si do të vërtetojmë to? Napoleon Bonaparte në kohën e tia vërshon në Egjipt. Jo vetëm ushtarakisht, por edhe me potencën shkencore, historike, arkeologike. Dhe kërkon në kohë rekord të eksplorohet Afrike Veriut. Qëfar gjetë në fund? Kulturë dardane. Trojanët duke u shpëndarë në mesdhe, ku do quan kulturën e tyre. Kjo është lefësia jo. Në bëhet mëndë luftrat punike të Romës, që aty po ishte një qizurim, po i njëjtë, po i njëjtë do me thonë dhe luftat... A ishën konflikt me disë popoj velje. Se në fund, ata ishën dhe konflikti fillon me smerë. Cila... përfundoj me triumfin e degës ilire të Romës. Pasi edhe perandoria romake, sa perandor kishte perandoria romake në tërsit sa? Perandoria romake, o më lini zotri, të flasë pak për të tërë perandori që u zhvillua në mesdhe. Të tërja janë me rënjë tonë. Pa vërsi se kanë emën, unë jam shqiptar, unë jam tepelenës, unë jam kurveleshës, unë jam përgunazëm. Po unë jam. Jeni rritur në Delvin, apo jo? Po, po unë jam. Po. Po më vësish nga e mërimet. Po unë jam, Mërtezaj. Normal. Pra, perandoria Romës, është qytë edhe perandoria i lirëve. Po. Në perandorin e Romës, nga 92 imperatorë, që u thoi që Roma, 21 janë i lirë. I 22-ti, duke masi fitoj në bigalët, duke u këthyër, për në Romë vdikë. A ishte i 22-ti. Po. Po, garda pretoriane romane përbëhe gjitha nga ilirët. 35.000 trupa. Këte e themeloj një imperator në vitet 170 para Krishtit, Trajano, me origjinë spanjolle. Po. Dhe po të vazhdojmë dhe në kotë më recente, djersa puna jonë, prezenca jonë në tokën që ne quajmë Itali, apo Vitelia dikurshe, ajo nuk ka munguar. Po të hymë në kodë më recente. Edhe Garibaldi, që do thot Kalebardi, Francesco Crispi nga Agrigento, në qeverin e patë Garibaldi ta i që ministë mbrojte. Masa i ka fituat 2-3 herë kryeministë e Italisë, përfajson të të majtën. Po të vime edhe Puccini, Seneca, Caruso, këngëtar e muzikant. Letë majmë dhe më recente Giorgio Mastrota, që do thot Gjergj Kastoriota, a i sot në kanalet 5 bënë reklama. Do të nëjmë Enrico Kuchen, bankiri më i madhë italist, për 25 vjetë drejtoj bankën Edison. Do nëjmë Ernest Sabaton, një Argentinas i madhë, shkrimtar i madhë dhe fizikant i madhë. Pra, letë këthemi dhe njerë të kë emrat që janë gjatë tre perandorive më të mëzatë të fundit që njefë historia e fundit. Kemi perandorin romake, perandorin bizantine dhe perandorin otomane. Otomane, ja të ishtjelojmë të dhe këto. Vetë historia Italisë pranon që bije miti i Romës, bije tani zjedhja nga senati. Perandorët në shekujt e dytë e të tretë pas Krishtit dalin nga fushbeteja. Dhe ajë që fiton të mi Galët, ajë që fiton të mi Gjermanë, ajë që fiton të mi Slavët, ajë këthej fitimtar drejtë e mirë të kurorë. Historie italiane e pranon haptasi. Unë kam bini 120 liba në italisht, kjo është arkeologia, ku unë gërmoj dhe i gjej. Ata pranon kështu. Në qëfë se nuk do të kisha në qënë elementi shqiptarë, ushtari, oficeri, generali dhe perandorët e mëdhej si Kostandini e të tjerë, Roma do të kishtë rënë dy shekuj më përpara nga Sara. Dhe përse Kostandini, kjo njeri i madhë... Kostandini i perandoris Bizantine. I Bizantine, nga nishe i Kosovës,
aja transferon kërë qytetin e shef rezikun, mos të hynin barbarët. Perandoria Bizantine, krejt perandorët i kishte Ilir? Na 88, mbi 35 janë po prap Ilir. Edhe në perandori nëmër 2, Roma nëmër 2, apo e qëjtu Bizant, që më vonë për 6 shekuj majtë jemi e Konstantinit Madh, Konstantinopoj, edhe këtu elementi shqiptar është bazë, janë mbi 35, po ne brezim, zotëri, ne kemi arritur një film të bukur që një general i quajtur Belizar ishte i famshëm, edhe ai ishte i lirë. Pra, edhe në perandorinë bizantine, ne dhamë një kontribut gjigant të madh. Mbi djepin bizantin, si në familje tona të mëdha, patriarkale, rriteshin shumë fëmijë në një djep. Kështu, në këtë perandori bizantine të lulëzuar shqiptare, me Shqiponjën, me dy kokë, vinë ata që quhen Osmanët. Që më vonë, ata e gjenë djepin gati, e gjenë qytetërimin gati, qyteti kishe 1 milion banorë, qyteti kishe pasuri, një perandori që lulëzoi 1100 vjetë, është më çmendura perandori më e bukur, pa ardhje dyndjet e të huajve, të slavëve, të osmanët e gjitha, e bënë që në fund çdo gjë lindë dhe vdesë. Osmanët hynë me 2000 njerëz e marrin perandorin. Në vitin 1453 marrin Çelësat. Dhe perandorin otomane për gati 500 vjet apo edhe një çik më tepër e sunduan përveç sultanit, ishin kryeministra ata që bënin. Sultani patjetër është gjak trashëgimi, është mbretëri do trashëgohet ndërmjet tyre. Ndërsa kryeministrat që bënin ligjet, rregullat dhe gjëra të tjera ishin rreth. Mua një miku im nga Turqia më prum një libër dhe thuhet një gjysmë më shumë se gjysma. Shi sa bukur si do kuptuar. Nga 85 kryeministra që u thoi Turqia, po ti ndajmë në mes, bëjnë 42 e gjysë, në i dhamë Turqisë 23 kryeministra. Vetëm dy familje të mëdha, po ti shohim, Vlorajt, dhanë 4 kryeministra. Pa logaritu Ismail Qemalin, kryeministra në Libi, ke Kadafi. Pa logaritu Vaso Pashën në Liban. Pa logaritu Ali Pashën në Jug. Pa logaritu Veriorët. Pa logaritu këta. Janë 23 vezirë të mëdhej të Stambolit. 4 janë Vlorajt dhe 5 janë Qyrpëllit e rëshniku të Beratit. Pra gjithë kjo trashgimi të regon se raca shqiptare apo etnogeneza shqiptare ka qene pranishme gjatë gjithë historisë, gjatë gjithë rakohrave, apo jo? Po, zotëri. Dhe qështë për hirtë të së vërtetës, gjithë historia duke cikur është ndryshuar pasi nuk po përmënden. Unë do të shtoja dhe diçka tjetër, mos e dojë e i të në pytjes tuaj. Pra unë marë guximin, duke ju dhënë gjithë të shambu, gjithë të dokumenta, pjesëmarja jo në Romë kaq, në Bizant kaq, në botën Osmane kaq, unë argumentoj dhe jam i bindur me gjithë të bollëk librash që zotroj, me mira ero të hedhura, me mira orë dhe ko vite muaj për të lexuar 600 libra, unë kam arritur një konkluzion, jo për patriotizëm të theksuar, të sëmur, jo, edhe me bindje, me zëmër, dhe si për më mushën me lotë. Këto janë të trija perandori të themeluar nga ne. Dhe për hirtë të së vërtetës dhe për ironi të fatit, duket si kur to më të shumëti, më të shumëti në kalënë në prapambetje gjenezën. Këto janë politika të ndryshme. Këto janë politika ndërkomtare, sepse në vijinë një stafete nisen 8 atletë dhe njëri do të vejë. Ta një kush do të vejë? Ta një ka fuqira të mëdha, Londra, Berlini, Roma, Madridi, vetërë. Këto fuqi tani e kanë qikë të vështirë që nga një Shqipëri e vogël të jetë origjina gjithë tyre popujve. Nuk arin të ka përdin, nuk e pranojnë dot. Nuk e pranojnë dot, jo se nuk e din. Kanë 200 vjetë që po thonë të kundër tënë dhe tani nuk arin dot që të ka përdzenë. Me i dhe atët vjen një moment që e vërteta nuk mund të pëshifet gjithë. Ne, edhe mbretërin Rumun e kemi utheqë për 6 shekuj, dhe mbretërin Moldave ne kemi utheqë për 6 shekuj, dhe Egjiptin e matë lullëzuar që nga Keopsët e deri mësot, dhe nga 1805, Mehmet Aliu, dhe në 1958, ku Nasa i bëri grushtet, bëri grushtetin, dhe u këthyre në Republikë, për 150 vjetë, Egjipti u thoqë nga mbretëria shqiptare. Dhe mbretëri fundë i Shfaruku, a i dha dhe ndim, pranoj dhe zogun masiku nga Shqipria dhe ato legislacionet, lëvizjet e zogun sa këtu këtu, a i në fundë e pranoj zogun në Egjipt. Dhe vajza e këtia, e mbretit të fundit të Egjiptit, u martua me familje madhe mbretërore, me Shahun Pehlavi të Iranit. Shqis janë lidhje tona. Nuk ka skep të botës, mos janë lidhje tona. Pa, kjo është lashtësia.
Le të kalojmë tek foto e dytë, i lutem regjist na shfaqi foton e dytë që ta komentojmë ata. Pra, këtu jemi në Azin e Vogël. Po. Filistinët, që kujtohen me Palestinët e sotshëm, nuk humbet ky emër. Kananët, kanë nga ne. Edhe vetë ai heroi i ish partizan, Kanan Tafili. Kanan, po. Kanan. Kanë, nga ne. Kanë, hajde nga ne. Kemi Hititët, është pjesë e mbret e perandorisë së madhe. Pra ishin pjesë e trungut ilirik vetë. E trungut ilirik. Pastaj janë gjirma gjinët, se jam me gjyshlyke nuk arri do të shof aqmi. Pa, në Azin e Vogël kanë jetuar 5 fise ilire. Po, ka Amorejt, ka po, Ititët, ka Ferezejt, po, ka Ivejt, po, ka Gjirgastejt. 5 janë, të gjithë janë 5. Edhe Finikët, edhe Finikët. Po, mbi të gjithë, e famën më të madhe kanë Filistinët. Ne kemi një libër këtu, nuk e di se kamera do na e shofi, ne kemi një libër këtu, kushtuar Filistinëve, i një autor italian, dhe është është libër i vetëm. Është e vështirë të gjesh në Itali. Unë disi kam bërë një, si i themi në shqiptar, një lloj vjedhje, veja ditë për ditë në bibliotekë, veja në banjë, e fotokopjoja me telefon e mirë dhe harrita ta bëj. Po. Është e vetmja kopje në Itali që u kushtohet Filistinët. Po. Dhe po është e pranueshme në libër që Filistinët. Po çfarë shkruhet aty? Jana përshkruaj pak. Këtu flitet për vajtën e Filistinëve. Po. Kur zbritën ta NATO toka, e bëhet u dolën si vendas, le ta quajmë kështu, u dolën sepse kush ishin apo erdhën për të rrëmbyer tokën, u dolën në prit, u dolën në ballë për luftë. Vetë Biblia e përmend këtë dhe vetë libri që është pjesë marrë nga Biblia, në betejën e parë thotë e bëhet ulemerisën, Filistinët ishin të veshën në qelik, sepse jemi derësit e parë të metaleve në botë, si bakrin, bronzin dhe hekurin. Ata lanë 4.000 të vranë nga pala e Filistinëve, numri shumë i vogël, thotë, dhe ata ikën, u qefët në malet Golan dhe nuk u ndeshën më. Po Filistinët ishin vendas aty, këta të tjerët ju sulmuan nga që vend erdhën. Filistinët zbresin nga gadishulli i lirik, aty 1200-1300 vjetë para Krishtit. Atë biles, ajo zonë Azis vogël s'ke shumë primitive, ata nuk e njifshin poqerin. Pale e pale derdhjen e metalit. Këtu në këtë libër kemi thuhet, o nuk kam asgjë me popullin e Palestinës që ne i themi yll, ata i thon shkëndi i yllit në qiell, ne jemi vëllezër dhe mata në lidhje të historike të lashta. Ata ishin të dobët në zhvillim kulturor. Po, nuk kemi të njëjtën racë me ata, pasi palestinezët janë tjetër rasë, tjetër ngjyrë, tjetër. Ngjyrat ndryshuan më vonë. Ne mos a diskutojmë sot ngjyrën se është një temë tjetër. Po sepse tregon racën, jo se duam të tregojmë racist apo të bëjmë, po në fund të fundit ne me arabët ne kemi shumë gjashmëri me arabët. Me sirianët po mund të kemi. Kemi shumë gjashmëri. Po vetë në gjuhën në arabe po të futemi. Fasule, mustaqe, japrakë, byrekë. Janë po shqip. Janë po shqip. Është e njëjta gjuhë. Është e njëjta gjuhë. Sepse në qofë se do të kthehemi në histori, kur Zoti e dënoi globin tonë dhe vendosi që familja Noës të shpëtonte me kafshët dhe të rëdjente e Noës dhe ka që x një për dhe mbesa. Pa, këtu nuk në thonë që Zoti e dënoi dhe lindi një edhe Adam nga e para. Këtu më të zaminqës, juve dhe shumë të tjerve, dashamirës të historisë tonë, jemi luftëtarë të kësaj bote të re, do na kishin mbyll gojën. Jo, bota e vjetër na vjen në përmjet arkës së Noës, në përmjet fëmijëve të Noës, një përve dhe mbesave, na vjen e gjallë, pa i zakon, pa jo tërë dit, pa këta tre vlezë, kishin të njëjtë ngjurë. Pra, Noë kishte tre djem, Japetin, Kamin, dhe Semin. Semi qëndroj, ishe më i vogli qëndroj në Azit Vogël, nga lindën Semitët. Kami vjen në Afrikë Veriut, nga ku lindi gjuha berbere. Japeti vjen në gadrishme i lirik. Dhe të tre këta fëmi, sot, emat e tyre janë në Shqip, janë folje, kam, jap, e të tjerë. Pa kjo të regon që ajo bot ishe Shqiptarë, sepse emat e tyre sot në Shqip janë folje. Pa, pa.
Dhe nga Japetët pastaj ishin Kelti, Iliri, Vitë e tjera. Janë të gjitha këto pastaj. Gjitha këto degëzimet e tjera që u shpëndanë gjithë Evropën. Që u shpëndanë gjithë Evropën. Pra shumë edhe Evropa del që të ketë një prejardhje po ilirike, apo jo? Pa tjetër, zotë i drejtues, sepse Roberto D'Angelo... Roberto D'Angeli, po? Po, a ishtë francez, po ka marë motërën e doktor Bënjës, që ishte deputet në parlamentin turk. Pa, e kemi dhëndër. Ndaj ka studiuar albanologji dhe... Pa, ndaj a i kushtoj ka që vëmëndja historisë tonë. A i thotë, në Spanjë dhe Rëzindis ishte kjo popullësi, ishte kjo gjurë e ilirëve. Se gërmojnë në Spanjë, thotë, gjejnë po të gjë, po të gërmojnë dhe në Itali, apo në Vitalin e Lashtë. Këtë që gërmojnë në Vitali, po të gërmojnë në Balkan, në Gardishullin e Lirik, Po këtë që gjetëm këtë shu lirik të gërmojnë nazit vogë, po ajo është. Po e të njëta kulturë. E njëta kulturë, e njëtë zhvillim. Ndaj gjenë dërtimet të njëtës periud, që të cilat quen gabimisht romake, po ishte e gjithë etnogenezës proto-romake, edhe më përpara se dhe romake. Po, e vërtet kjo. Kjo është e gjithë përfshirja është një ratë. Letë kalëm dhe të fotokomenti tjetër, lutem regjistë në mundësoj dhe shfaqen e fotos të radhës. Këtu, kjo është në legjenda në krahun e majtë zone verëtët popullësi ilirike. Kjo është Gardishulli Italik, apo jo? Gardishulli Italik, fillon harta, fillon nga Ancona, poshtë Anconës e deri në Puglia. Po, dhe këtu janë ratë... E gjithë kjo zone verë... Komplet janë ratësat ilirike, apo jo? Këto janë popullësi ilirike. Dhe një autorë nga Ancona thotë shu, Adriatiku nuk që penges, nuk që kufi për ilirët. Si nga deti dhe nga toka. Në Romën arkaike të vjetër, kanë jetuar 38 popuj. Nga këta 38, 22 ishin ilirë. Po të ndajmë 38-ën për 2, bje 19, ne ishim 22. Pa vetë Roma është ilire. Gjuha ishte Kalpatk. Një historian i madh evropian thotë, gjuha ishte iliriko-romake. Po, që atë ko. Pra ishin dhe etruskët para se të dilni romakët, apo jo. Dhe etruskët ishin... vlezër me ilirët për mos të një të trunga Gjovani Feo e tërskologu më i matë në Itali ka shkua 7 libra në 2 libra a i pranon bashkë me Zakaria Majanin që Shqipëja nuk i profil shkenca komuniste i kalën mazdore për mos të nxjerë të vërtetën nuk i majë në kosinderat a i mbështetet në mbështetet në mbi këtë bazë dhe vërtetojnë, këta vërtetojnë, që gjuha etruske sot është e përkthyer me Shqipen. Në klasat e 8-a të 9-a të Italisë, thuhet në shkollë haptës tani, gjuha etruske përkthehet me Shqipen. Etruskët janë një deg e fisit i lirë. Po, më i fuqishmi, më i mënqëri, më e që i dha qelivizim. Ata sëndua në Abruco, në Toskan dhe në zonën e Lacios. Të ishin 300 e mëdha që ku sënduan e Truskët. Qëfar ndodhë? Në vitin 166 para Krishtit, Paul Emili, një konsul dhe Romak, hedh një ide të re. Kemi 250 vjetë duke luftuar kundër Dardanët Verilt dhe nuk po i nënshtrojmë. Jugu thot i qënë të utës vjetë mi ushtarë dhe lauduart. Ata i bjen jugut. Dhe si që dim, dojnë 60-70 qytete. 72 qytete. 72 qytete. Midis të tjera është edhe qytetin që kemi këtu, Antigonen, që nuk i rezistoj më shumë se disa pak dekada rinovimit fundit saj nga Piro, dhe e shkretuan dhe ata. E shkretuan. Një nga qytetet, e kemi, ne Gjirokastrit e kemi prezent. Dhe mori dhe 150.000 sklever, Paul Emili. Nga Krejt e Piri. Po. Nga krejtë e piri, dhe i sistemoj në jugë lindje të Romës, i sistemoj atë edhe sot e kësa dite që në kolinat e Albanëve. Kodrat e Shqiptarëve. Kodrat e Shqiptarëve. Në Romë? Në Romë. Etruskët... Pra dhe Roma apo fletë Shqipë? Dhe Roma fletë Shqipë. Etruskët në këtë ngjarje nuk rrinë në heshtje, nuk bëjnë sehirë, po bëjnë një kreveper. Po? Vendosin... Edhe ka shifra aty këtu, thua dhe një numër, është asë shumë i sakë, ne do të majmë, se ishna e bje historia. Thua dhe një numër, 600.000, se të Roma duke u zgjeruar, gradualisht, filloj të atakohet me etruskët, ishin dy fuqit të mëdha.
ishin dy kultura të mëdha, Roma po lindëte, dhe kishte huazuar nga Etruskja. Etruskët e shofin veten në vështirësi. Dhe për të bënë një gjë të madhe, që e bëjnë rall, popull, kjo ndodh vetëm në genin e shqiptarëve, ata kthehen dhe mbulojnë zonën e djegur. Po kemi thënë, nga e djatha Danumi, deri në Kret, është fol dialekti geg, që aq keq në 72-shin, nën komandën e Partisë Komuniste Shqiptare, u la jashtë kjo gjuhë njërokore. Kjo na lidhne me të vjetën, me gjuhën e parë të njerëzimit. Pra, edhe ky veprim ka qenë i qëllimshëm. I qëllimshëm. Dhe ne kemi një libër, e vjetër ka kemi një libër këtu, kemi një libër, ky autor italian, ka qenë vetë në kongresin e 72-shit, dhe ka kritikuar kongresin tonë. Çfarë thot ai libri, kujt ai autor është? Ja lexoj. Giovanni Battisti Pellegrini. Po. Ovviamente alla lingua linguistica albanese. Pa, ai e mer. Që do të thot? Që do të thot në lingua albaneze, kjo shpërtheu ndesi motor. Po, po. Ky motor që ndezi ndezi gjithë gjuhët e Evropës. Këtu kanë zënë fillën. Pra, gjeneza është e gjuhës Evropës është Shqipja. Dhe ky kërkon që të bëhet një kongres tjetër, dhe gabimi të ndreqet. Është gjonaf, të lësh poshtë gjuhë një rokore. Edua Schneider, një francez i madh, që në histori francezët janë pronesh, nuk e di pse në politik duken se ku janë kundër nesh, po në histori janë partizan të mëdhej. Edua Schneider, një shkenstar i madh, francez, vjen në Shkodër. Shkodranët e vjetër e din, kjo është pia Schneiderit, thonë. U martua me i vajzë nga Shkodra, bëri dhe dy mbesa. Ma shumë vjetë hërëmërtimesh, fton disa shkenstarë, evropian, jo i thonë, nuk vim, shqiptarët janë të egrë, të vrasin, të vjedhin. Edhe kjo u a shpjegon, në shkua në letë, që ata ka një liqë, që quhet kanoni duke gjinit, nuk është e mblodhi, gjeqovi vetëm e mblodhi, po kjo kanon mund të ketë 3.000 vjetë, që ka majtë shoqërinë në kam. Vinë këta. Vinë evropianët dhe ky u thot, kam arrit në një mendim dhe kërkon të aprovimin e këtyre, që cila është gjuha e parë e njerëzimit. Gjuha e parë e njerëzimit, le të themi që ne labët themi në Tepelena, në jug, mama ka mu, të thot mama ka muri. Mirë te, më thoshen mua në bregdet, ti e bërë këto, u, jo, nuk e bëra unë, është për emër, unë. Po. Pa, dialekti geg është dialekt një rokor. Në qëfë se ju zëtë. Ajo është Shqipja arkaike, Shqipja e vjetër e para që e para e njëzimit. E shqigojmë në disa zonat tëlla, pa ndryshuar. është dialekti veriut. Po. E kamu, nuk themi e kamun. Po. Po. është dialekti veriut. Se ju vini një erda ditë. Erda u. E. Pa, vetëm e u. E dhe përdore dhe sot e kësa dite. Po. Se ju vini në shtëpin time të Trokisni, zonja e shtëpis, apo të themi lumja, ndoshta thua që në emrat në të kote grave, ju pyet, qëfar doni, dua mërtezajnë. Ajo ju thot, ka shku me pre dru. Të gjitha janë fjalë një rokore, ja që u kuptua. Nuk bëjnë do të opera, Halili dhe Airia, Madame Butterfly, nuk i bëjnë tot, dakord. Pa, me 850 fjalë një rokore që kemi ne, flitë shumë bukur. Schneider dhe kolegët e ti vërtet... Asë një gjuhë tjetër nuk e ka këtë një. Nuk e ka. Ja ta ilustrojmë. Gjuhët e ra të soqme dhe gjuhët e vdekura në gjirin e tyre s'kanë asë 120 fjalë. Ne kemi precis 785. Pa, Shkenca, Schneider dhe Evropa pranoj haptas. Gjuha Shqipe, gjuha pa e botës është e që është një rokorja. Shqipja e ka këtë fatë. E gëzon këtë fatë. Edhe gjuhët e vdekura, me qënë se i përmëndëm, du t'jenë gjuhë teknike që u shpikën dhe humë bënë aty për aty, apo jo, si që që latinishtja, si që qënë... Të gjitha gjuhët teknike, shduken, gjuhët që fletë populli, a ka gjuhë në botë, që është sulmuar më shumë sa Shqipja? Po greqishtja e vjetër, qëfar gjuhë e ishte? Pelazge. Dhe ajo me... Gjuhë pelazge. Gjuhë pelazge, po. Ka lidhje me greqishtën e re, është e njëjta, apo jo. Ka ndryshon shumë? Grekët, si thotë i madhi Aristidh Kolla, grekët dhe në 74-ën, bënë gjuhën, edhe sintaksën prapë e morën nga ne. Kam bë greva prindit, kam bë greva fëmit, se kuptonin do të gjuhën e vjetë greke, që ishte pelazgë. Edhe është një gjuhë në tavullinë, e bërë.
Mund të jetë e bukur, mund të ketë tingëllim, po është e bërë. Gjuhajre, po. Po është e bërë, kurse gjuha jonë është ashpër, është me kënde, të vret tavolina me kënde, sepse është ashpër, sepse kështu vjen, sepse njeriu ka që kulturë kish, ka i diti dhe bëri. Mm-hmm. Këtu është bukuria e gjuhës, është lashtësia, e vjetër, si që na erdi. Letë ndjekim dhe foton tjetër, fotokomendin tjetër, ta komentojmë dhe ata. Po, neve na thonë indo-europej, la ke shkruar indo-europej. Po. Po zanafilla, shkëputje popullve, nuk na vjen nga India, na vjen nga distanca, nga ngushtica midis detit Zi dhe liçenit Kaspik, ja drejtimi popujve. Aty e kanë vënë indo-europej, po s'vin nga India popujt. Po ashtu siç ka ndryshuar historia edhe kjo indo-europian thjesht për të mos thënë Ilire ose Pelazje kanë thënë indo-europiane. Po. Një belg, një belg sot nuk më kujtohet emri, një belg thotë që gju trungu indo-europese është asgjë tjetër veç se trungu Pelazgo Ilir. Mhm. Ai e përkufizon kështu. Po fiks. Pa, kjo gju që ne themi është trung indo-europej, ai thotë është Pelazgo Ilir. Le të kalojmë te foto tjetër, regjia. Pra, janë të gjitha këto pamje të cilat mund të këtu kemi po, tu kemi një hartë të Ilirisë së Madhe. Po, kemi kaonët, Thesprotët, po, Molosët, po, Desa, janë mbi 50 po, gjithë fiset ilire të që dominonin në gadishullin ilirik. Në gadishullin ilirik në vitet 1000 para Erësonit. Po, edhe më thellë akoma. Edhe më thellë se 1000. Të paktën duke nisur po, që nga lufta e Trojës deri në kohën e Aleksandrit. Lufta e Trojës është në vitet 1300. 1300 para Erësonit dhe që atëherë kanë qenë po, edhe më përpara, domethënë. Po, edhe më përpara. Duke marr spunton a kjo deri tek koha e Aleksandrit. Ishte dhe një periudhë luftë të Trojës deri tek koha e Aleksandrit, një periudhë historike mjaft e ngjeshur dhe mjaft periudhë e artë, domethënë për historinë tonë. Meqense na kujtuat te Aleksandri. Në filmin e Aleksandrit janë dy spunta, janë dy ngjarje të mëdha shqiptare. Po. Dhe ja ti themi. Në fund të betejës Aleksandri mund të na bëjë regjia të sinkronin. Po, Aleksandri i thot ushtarve që të... Po, bën një riorganizim dhe ushtria bërtet në Shqip. Ecim për para, ecim për para. Kuj do t'i kërkojmë llogari? Hollywoodi që e bëri këtë gjë? Jo, ata kanë shprehur të vërtet. Në ata shprehen një të vërtet. Dhe mas fitores, komandanti Aleksandri do të kujdeset për të vrarin, për të plagosin, për vare, për shërimet, ata që mund të shëroshin. Dhe ky i ullet një ushtarit pranë dhe e pyet. Dhe e kemi në tekstin në italisht, pa, një të plagosi. I thot, do ve e la tua kaza. Kush pia jote? Kush të pia jote? Mu më rahu zëmra të anise, shdo thosh ushtari. Prisja të thoshe nga Macedonia, o prisja të thoshe nga Greqia. Jo, a i tha, in Iliria. Nga Iliria. Shtëpia ime është në Iliri. Pra, më në fund kanë e pranojnë pra, të vërtetën. U pranua e vërteta, kjo është botë e madhe Ilire. Pa, nuk është thjesht si na kanë thënë që Bardhylli i dhe Aleksandrit 5000 ushtar dhe djali Bardhylli, mbretit Bardhylli, mbreti i parë që krijoi mbretërinë e para Ilire, ai vajti shoku i ngushtë Aleksandrit, Aleksandri e vret. Jo, kjo ishte gjithë botë Ilire. Edhe emri Bardhyl, me qënë se përmëdhën faqë në preva, është puna Shqipja Ylli Bardh. Ylli Bardh, po. Ylli Bardh, po, vazhdoni, po. Edhe në këto ushtrinë të madhe të Aleksandrit, ajo është gjitha Ilire. Por, ka që mi dha Bardhyli, ka që dhanë Taulantët, ka që dhanë Plebejt, ka që dhanë këta. Pa, janë pakica në të gjitha, po kjo është e gjithë botë për andori Ilire. Kjo, përbëri një bashkim, kjo në atë periudhë u bë një bashkim i cili e çoi Aleksandrin deri në Indi. Imagjino sikur të bashkohen shqiptarët prapë çfarë mund të bëjnë. Oh, ça force. Ndoshta është kjo arsyeja që ne pse na luftojnë akoma dhe na lënë me këtë lloj qeverisë. Unë edhe mund ta them. Zbarit se që po bëjnë shqiptarët. Shikoj le të marrim popujt Ilir. Indianat nuk erdhën në Evropë, sa elefanti nuk ecën aq shpejt. Pa. Në fund të filmit ne kemi një betejë të madhe. Ilirët luftonin në kal dhe me shpatë hekuri. Indianët me elefant dhe me shkopi, bambuje. Kush do ta fitoj luftën? Arma. Pa, ne kishim zbutur kalin, e kishim thyen në shërbimin ton dhe kishim derdhë metalet. Pa, ne ishim superior. Po, vajtja India, nazi. India ka patur shumë xhungla dhe në xhungël kali është jashtë funksionit. Jashtë funksionit. Xhungla kërkon hapësira të ngushta, të vogla dhe... Edhe këtu, në këtë film tregohet
jeta dhe zhvillimi i lirë që jemi deset patu metale, si në baka, si në broncë, edhe në ekur. Në qovë se kemi një foto tjetër, ta komentojmë regjia? Pra, po, kjo është kultura latën e quhet. Jemi rrëshekurve të 5 para Krishtit, po. Qeltët të këthjeltit, sjellën një epokë të re në ndërtim. Nuk ndërtohej më kulturu, bën një shtëpi këtu, bën një shtëpi atje. Po filloi të bëhet simetria, të vihen rreshtat, të bëhen kuadratet, të vihet bari këtu, dyqani shitës atje. Pa, fillon kultura e re e ndërtimeve me arsye në pozicione të duhura. Kjo është kulturë. E sjell nga një fis i lirë keltë, të këthjeltit. Po, apo qeltë të shqiptuar. Po, po, po. Në qofë se i referohemi dhe kësaj harte, aty kishte disa emërtimet të ndryshme. Po. Fisësh, ajo hartë gjishte e viteve... Të shekujve 5 para Krishtit. Të shekujve 5 para Krishtit. Po. Atere, ju keni botuar dhe një libër, është po. Vitalia. Vitalia ga dishullin në përëndim. Vitalia ga dishullin në përëndim. Qëfar thot kjo libër dhe përse flet, për qëfar keni shkruar të kjo libër, zotë Mishtesa? Ju lutem, pse doni të më bëni të qaj? Ajo është ndryshimi e po këson. Po? I mirë me të mirë dhe me të këqijat e saj. Unë në Itali gjeta dhe unë tim të dytë. Dhe Anastas Kondo, një shkrimtar i asaj kohe, kishe shkuar në Vietnam dhe thama, Shqipëris dua Vietnam. Ushe drejtë se cilit. Unë dua Italinë, sepse ne vajtëm dhe me pak barbarizëm. Me sa vese të këqia u prezentuam. Ata na morën në rruga, i e shqiptar, i albanes, po të fusnin në shtëpi. Pritja e italianve thonë që është Hollywood i kënë studia më e fuqishme në botë. Jo, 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 nuk është, nuk është. Dhe asë ka për të qanë. Hollywood i nuk mund të bëjë një film me dashurin e popullit italian dhe atia Puljez, që ende në gjirë në tyre kanë 120 fjallë. Asa që garë fshinë të avullin, i thonë straqo italisht, jugu i thonë lecë këpece. Shikoni që këtu. Ka qenë një pritja madhështore. Herë-herë, bjem në atë mendimin që duhet këtë zotë, sepse ta në pritën si vlezër. Gjaku vajti këtë gjaku. A shenë gjë e bukur. Unë ku e kujtoj rënqetën. Po kështu dhe në Greqia, ma? Pa tjetër. Ata që vajtën në Greqi... Edhe aty gjetëm po njërzit tanë. Po njërzit tanë, po e gjatë, po e kulturë, po e zhvillim. Ne u jemi bëzhullik këtyre popujve. Si ne të Italisë, si ata që vajtën në Greqi, Greqisë. Po, ndërkohë që në qovë se kemi një fotokoment tjetër, regjia. Këtu kemi ardhe në të trakëve dhe të qimerëve. Popuj që vinë shqitët, që më pasaj më vonë aty janë Ostrogote, janë të gjithë bi detin e zi. Po, këtu, kjo hartë është, qa viti është kjo? është, po, para Krishtit është 700. Edhe kjo. Po, po aty kemi të shkruar Grecia, në atë vit nuk njifej si Greqia. Nuk njifej. Dhe nuk që, pse po, është... Po, këto manipulohen. Kjo është manipuluar. është po, manipuluar. Ne sjellim thjesht për të sqaruar të ashtë... Po. Më te për që munda thoni për këtë hartë? Unë nuk dua të bëj një luft kundë vlajtim poplit grek. Se son kam një liber në Itali, janë 168 harta dhe emi shtetë grek se egziston asë një herë. Ne nuk duam të bëjmë luft. Ne nga që duam të jemi afer, kërkojmë të themi një të vërtet, e cila mund të na afroj edhe më shumë akuma. Edhe më shumë ata. Po këta afrimitet, ndoshta ka qarqe që nuk e pranojnë dhe mundohen të ndajnë poplin shqiptarë, poplin grek në dy poplin të ndryshëm dhe për t'i futur në konflikt. Po. Kjo është e vërteta. Tani ne duhet të gjejmë të vërtetën se kush jemi, kush janë grekët, kush jemi ne. Çfarë kemi të përbashkët dhe a kemi ndonjë të ndryshme të kundërt? Nuk ka se si. Po, pra. Iliria të jetoj midis grekëve të famshëm dhe Romës së madhe dhe ne nuk morëm kulturën nga këta. Ishim shkirir me këta. Të pra tre këta popull. Pra ishte njëti popull i cili më mbrapa shkenca evropiane thotë. Da, si që ndaj gjithë Balkani, në shumë shtete. Të tre këta popull janë e njëjta gjë. Po. Po ndahemi, edhe familje është përbërë, edhe bleta në korik në gusht, heth, ikën, zogza, kryon familje saj. To janë darje të më vonshme, po si rajnë, si zhvillim, si kulturë, si gjuhë, jemi a njëta gjë.
politikat kanë bë të vetën dhe ne kemi rënë në grasht të politikave, herë me para, herë me dhunë. Po, grekët me atë pritë ajtë mirë që bën shqiptarve e pranuan. Ky gjest që bën grekët, ma i dashuri na pranuan, do të thotë që ata na ndjenë që jemi vëllezër. Italianët, ma i dashuri që na pritën, treguan se e dinë, e ndjenë, e kanë në gen që ne jemi vëllezërit e tyre. Kjo po, është pranuar. Të kundërtën kanë bërë serbët në veri. Serbët gjithmonë kanë dhunuar pjesën tjetër të shqiptarëve, ndërkohë që edhe në Serbi një gjysmë e popullsisë së Serbisë ndoshta edhe më tepër është po me origjinë shqiptare. O të shkretët, janë fatkeq. Apo kanë rënë thjesht në kurthin e shovinizmit serb. Po. Dhe janë përdorur duke luftuar. Po ata dalin vonë nga stepat e oraleve në histori. Ata nuk kanë me ne as 60 fjalë të përbashkëta. Ne me rumunët kemi 400 fjalë. Ne me latinët kemi 350 fjalë. Jam dakord për sa i përket të ardhurve, por ama në Serbi të ardhurit gjetën po një popullsi lire, po popullsi vendase. Po. Popullsia vendase në Po e kanë pranuar zyrtarisht ata. Serbi është mbi 50% e popullsisë. I nderuar zoti drejtues. Po. Ata e kanë pranuar ka disa vjet. Po. Në klasën e 6 në histori ata e pranojnë. Kur erdhën të para tankët këtu, gjetën e lirët. Pra, është tani ata e kanë pranuar. Është demagogjia e serbëve. Apo po. Demagogje e dikujt të një shtetit tjetër që ka luftuar racën shqiptare, apo jo se po. Është thjesht po. Populli. Ku është qëllimi i politikës atyre? Është shumë e thjesht herë-herë. Ata me qenë se erdhën, janë ardhës, dhe nuk duan nga ne, po të ishim të fuqizuar të kthejmë mbrapsh nga erdhën, ata do këmbullin të mbindin njerëzimin që janë këtu, kërkuan një coptok derëzit. Shiko, nuk dua ta përkufizoj se që kërkuan, ata që kërkuan nuk ishin shumicë, ata ishin një pakicë, të cilët erdhen, u ngritën në pushtet dhe asimiluan dhe vendasit dhe i kthyen në diçka tjetër. Po, pra ne askush nuk mund të kërkoj largimin e grekëve apo serbëve nga Serbia ja. Apo nga Greqia apo italianëve nga Italia, por veç të lehen të lirë, të flasin të vërtetën, të shkrihen me ne. Jo të shkrihen me ne, por të mësojnë historinë se kush janë të gjyshrit e tyre, cilët kanë qenë më përpara se të bëheshin grek, serb apo italian, cilët çfarë gjuhë kanë folur dhe të lihen të lirë në genin e tyre. Kjo është liria e demokracisë e vërtetë. Dhe jo të detyrohen të flasin me detyrim dhe të mësojnë gjuhë të tjera teknike, siç janë gjuha greke apo gjuha italiane apo gjuhë serbe apo gjuhë të tjera, të cilat janë zhvilluar vonë në histori. Për shkak të së vërtetës, siç e keni shpjeguar dhe ju në disa libra. Nëse ne do të mbështetemi në enciklopedinë italiane, po? Në volumin e 5, ajo thotë troç. Kur erdhën slovenët në këto tokë, zotë ishin e lirët. Kur erdhën kroatët në këto tokë, ishin e lirët. Kur erdhën bosnjakët, kur erdhën slavët në këto tokë, ishin e lirët. Nuk kanë ardhur, unë nuk besoj se kanë ardhur diku tjetër sepse ata ishin këtu dhe historia me manipulime dhe me kroatët ka shenja që ata janë trung pellas. Po pra, janë po trungu jon, por janë detyruar nga dhuna, nga luftrat, nga manipulimet e ndryshme të ndryshojnë diçka dhe vetë politika kroate pro shqiptare tregon këtë. Pra janë detyruar të ndryshojnë gjuhën ose fen, për shembull kroatët kanë ndryshuar gjuhën, bosnjakët në fakt. Ndërkohë që dhe edhe kroatët po kështu. Ndërkohë në gjithë Evropën, në gjitha shtetet evropiane është ndryshuar po kështu. Po të shikosh janë mbi një dyzin shtetesh të cilat kanë ndryshuar në të njëjtën formë, në të njëjtën mënyrë. E kanë evoluar me gjuhë dhe kultura të ndryshme, po me bazë me rënjë, po kulturën tonë. Pasi po shikosh dhe kostumet popullore. Shikosh kostumet popullore, ato janë treguesi më i mirë i një kulture të çdo populli. Për shembull, po shikosh në Greqi, kostumi popullor është i ngjashëm me kostumet popullore tona. Fustanella. Po shikosh në Rumani, po kështu. Po shikosh në Kroaci, Bulgari, në të gjitha vendet është e njëjta kostumografi. Atëre, se kostumi nuk mund ta ndryshosh, ti mund të ndryshosh gjuhën, po s'mund të ndryshosh kostumografin atij populli, sepse atë kostum ka patur. Ai mund të ndryshojë mënyrën si flet, po mënyrën se si është veshur tradicionalisht, nuk mund të ndryshosh dot, apo jo. Po, me rast janë 100 vjetore të pavarësisë së Shqipërisë, u botuan shumë libra në Shqipëri. Dhe libra austriak. Austriakët janë ata që mbështetën Shqipërinë. Po. Më të fuqishmit.
Dhe Shqipëria në qofë se ka 28.000 km2 ne duhet të dim përnder Habsburgëve, asaj perandorie. Habsburgët, sepse ata edhe mbështeten në momentet e tyre, në momentet e tyre më kritike, ata mbështetin tanë. Janë mbështetur, edhe ne i kemi mbështetur, por dhe ata na kanë mbështetur. Dhe, për gjatë historisë po flasim. Po, dhe në librat e tyre, në këto libra që u botuan me rastin 100 vjetorit, ka shifra që thuan slavët ishin një mizeri e madhe. Kanë lëvizur 70 milion njerëz. Dhe Evropa mendoi ti pengonte, po që e pamundur 70 milion njerëz. Tu vini një kufi, mos ta mirëshin Danubin. Do më thënë, që kanë bërë, kanë lëvizur 70 milion njerëz nga vendet e tyre. Po. Po si mundet një grup i vogël popullësie të lëvizë një grup kaq të madh popullësie tjetër që gjen aty autokton përmes dhunës, përmes luftës, dikush i ka mbështetur financiarisht gjitha metodat. Për shembull, po të shikojmë luftën e fundit që ka bërë Miloševiçi kundër shqiptarëve, që të futemi në histori dhe të kuptojmë se si ka qenë, sepse historia përsëritet në të njëjtën formë, në të njëjtën mënyrë, po me metoda të tjera. Po të shikojmë, Miloševiçi bërë një luftë të paktën 10 vjeçare me një ushtri prej 200.000 njerëzish. Mirë po, një ushtri me 200.000 persona të luftosh kundër tre shtete të ndryshme kërkon një potencial shumë të madh ekonomik. Potencial të cilin nuk mund ta kishte vetë Miloševiçi. Atëherë dikush e ka mbështetur këtë gjë. Të shtojë një gjë zoti drejtues. Elena Kocaqe, kjo historian e madhe e shekullit të ri, Miloševiçin e llogarit ke u theksat shqiptar, me urgjen shqiptare. Nuk po diskutojmë se çfarë ishte si etnogjenes. Pa shqiptarët, kur kanë shërbi në vendet të tjera, kanë qenë shumë të egrë kundër Shqipërisë. Po, edhe Zerva që vrau çamët, edhe ai po shqiptar ishte pra të punë. Ne nuk duam të përmendim. Ata turku preu dhe marrëdhëniet me Zogun. Po, nuk duam të përmendim tani origjinën e tyre, e cila dihet që në masën më të madhe ishte po jona, pasi vetëm një shqiptar mund t'ia di se si luftohet një shqiptar, por ideja është kush i ka financuar. Pra ka qenë një dorë. Kto janë lobet huaja. Brapa tyre që i ka financuar gjithmonë qoftë Zervën, qoftë Miloševiçin, edhe qoftë gjithë viçat e tjerë që kanë luftuar kundër racës shqiptare, apo jo? Pra, kjo ka qenë një luftë e organizuar, mendoj. E shekujve. E shekujve, po. E shekujve, tani ne shpresoj të kenë ardhur kohë të tjera të ketë ndryshuar diçka dhe historia të flitet realist siç ka qenë, pasi po çdo gjë do të jetë në vendin e vet. Po të marrim një linjë të vjetër. Bonaparte, Napoleoni, po? Që është me gjak shqiptar, Arbëresh, e kishe ëndër Ilirinë e Madhe. Po nga 21 dhe në 24 Shqipëria e Madhe funksionoi. E kishe ëndër dhe boshi Rom, Berlin, Tokio. Gjithnjë është pasur, ka pas klane që e kanë dashur Shqipërinë e Madhe, Ilirinë e Madhe. Po ka pas dhe klane të fuqishme, ndoshta që e penguan drejtë. Po koha erdhi. Ja një shtet i dytë shqiptar Kosova. Nëse dhejt do t'i vi Sanxhakut, do t'i vi Macedonis. Po. Edhe vetë Çamëris. Malizit, edhe Çamëris. Po. Pse jo? Pa, sepse i vetëm i vënë botë jemi shtetë midis shqiptarëve të rrethuar. Unë mendoj këtë gjë, profesor, në qofë se më lejot dhe mua të shprehë mendimin tim publikisht, është që nëse lihen të lirë popujt, pa që a vjen vetë. Nëse nuk detyrohen, nëse nuk zunohen të besojnë apo të mësojnë diçka ndryshe nga që kanë qenë, atëhere nuk ka sepse të ketë as shere, as grindje, as sulme, as një gjithjetë. Çdo kush të jetoj aty ku është, me demokracinë e vetë, të besoj atë çka është në të vërtet, të flasi gjuhën që dëshiron të flasi pa u penalizuar pse flet atë gjuhë, e kështu me radhë. Të besoj çka do të besoj, besimin e vetë, ndash të besoj në kombin e vetë, ndash të besoj në një fe, ndash të besoj ku të doja ai, të jetë i lirë, nuk ka problem. Nëse njeriu lihet i lirë në këtë gjë, atëherë demokracia dhe liria dhe paqja vjen vetë. Po këtu po shikojmë që vetëm po e kundërt apo bëhet, po sfumohet e vërtet, apo mbytet prejardhja shqiptare, apo prejardhja ilirike e gjithë popujve të Balkanit, për mos thënë të gjithë Evropës, edhe ndodhin këto që ndodhin me zhurmat, me politikat e mbrapshta, me dhunë kundër shqiptarve, me dëbim të shqiptarve nga trojet shqiptare, edhe me 500 skena të tjera të cilat shqiptarët ose i kuptojnë me vones, ose se kuptojnë fare, ose nuk mund të bëjnë diçka tjetër dhe kur i kuptojnë dhe marrin rrugën dhe ikin pasi e shikojnë të vështirë për të ndryshuar diçka. Po, thonë që liria të desi rakia, atë liri të madhe që ndronë popullët e kanë të vështirë të realizojnë, sepse u del qeverive jashtë kontrollit, njerëzit votojnë më, njerëzit kanë më simpati, është një liri e bukur, absolute, në kuptim e fjallës, që qeverit të gjë vlerësohen.
që vërët vinë në pushtet me i thes me mil, me para, me qa slogani aty këtu. Po, detyra e qeveria nuk është që të gënjej popullit me i thes me mil, apo me patate. Detyra e popullit është e qeveri si popullit. Po, thonë se në Shqipërin dohë, kam vite i kur. Në Shqipërin dohë. Ja pa këj popullit që u gënjej kam me i thes me mil. Nuk është puna dhe sa të jemi ne të pa pregatitur, qeverit kështu do të vazhdojnë të na komandojnë. Është fjalë e huaj, pra, pak e rënd. Është do popull ka për qeveria atë që i takon, që pra, meriton. Ndaj njerëzit duhet të mësojnë të vërtetat historike kush kanë qenë, të shikojnë pse janë në këtë gjendje, sepse ngjen moralin me këtë gjë. Ku duhet të shkojnë, çfarë duhet pretendimi duhet të kenë për të ardhmen. Është vërtet. Ndaj duhet zbuluar historia dhe nuk duhet të jemi me nefrego ose indiferent ose të papërgjeshëm ndaj të kaluarës tonë. Sepse shumë mirë tash mund të jenë të varfër një pjesë shqiptarëve, po ama nuk kanë qenë kështu nëpër breza. Sërgjyshit e tyre dikur kanë qenë luftëtar, kanë qenë prijës, kanë qenë pronar tokash, kanë qenë buqër, kanë qenë blegtor, kanë qenë zotërues të pasurive të këtyre troje, ndërkohë që pasurit tona tash nuk merret vesh se ku vënë. Tani për të ilustruar po? Fuqinë e madhe dhe të lashtën e gjuhës shqipe, mund të bëjmë një reklamim të një libri të Giuseppe Catapanos, po? Antichità della lingua albanese, anche Gesù parlava questa i doma, do të thotë, lashtësia gjuhës shqipe dhe Jezu Krishti fliste këtë dialekt. Dhe ja se si është ngjarja. Po? Jezu Krishti ndodhet në një pas dite, ndodhet në një miting me popullin. Dërko, një zotëri vjen një afroz dhe i lutët sepse fëmija për i për shpirt. Dhe kjo zot i kikë se do vitë të asharoj. As i maroj me tingun, me shumicën, i shëqua nga San Paolo, që është figura numër 2, dhe San Paolo, në faqe 1423 të Biblës thot, nga i liri, nga Jeruzalemi, dhe i në liri qova fjallën e Krishtit. Pa, ne përmëndemi si shteti i Krishtit në vitet 68 pas Krishtit. San Paolo ka shkua në Romë, në kohën, që aty jeton të Neroni, e diktator që dogi dhe Romën. Duke shkuar pran shtëpis e u thequr nga njerëzit e prekshin si perëndi i afrohen shtëpis vajti haberi po vjen Jezu Krishti unë vëre që nga shtëpia nga dhoma ku qejs muri doli një grua masa një dytë, një tërë dhe një katërt për një herë unë kuptova në Izrael në atë ko të sëmurin ata që e për shpirt, moment e fund, e rruka në gratë. Po dhe në Shqipëri këshu është. Të së mojnë që e për shpirt, a i rrinë në dhomën e grave. Pra kemi të njëta zakone. Kemi të njëta zakone. Por, ne i themi yllat i në qilë. A i thot shkëndi. Pa, ne kemi shumë fjallë tani, nuk është, s'duhet azgjerojmë temën shumë. Kemi shumë fjallë që i kemi të përbashkëta. Jezu Krishti ullet me San Paolo në gjithë gratë u lanë vënd, u regulua pak, mori pozicion serios, ne duhet përpjet dhe flet me Zotin, me tjatin. Dhe i thot, talitha kumi. Po? Talitha kumi. Talitha kumi. Tre janë fja një rokore. Dhe në mbron Schneider me këtë, si shta më parë. Po? E fundit është dy rokore. Po? Kumi. Shkenca studioj 50 gjuhë të huja. Më në fund, deshën, me shtyrën e disave, të pema genologjike, Shqipja vijet e para, po. E dytë armenët e merad. Latinisht është e fundit në botë. Dhe është gabim, dhe i bëjmë me qëllim që e masin ilirishtë me latinishtën. Latinishtja është gjuhë teknike, e cila tani nuk funksionon, më në këzë eksiston, mëse të s'ka popull që ta flasë. S'ka popull që e fletë. Dhe Jezu Krishti nga i të dorën për pjetë, dhe i tha tjatit, talitha kumi. Po. Dhe o përkthye. Dhe shiko sa buku t'ingëllon Shqip, të fjallë. Ta. Në Shqipe do thot tata. Edhe në Italinë e jugu, tati thonë babaj. Babaj, po. Po, baba. Në doli, si që ditërisht, në doli folja Shqipe, line, lere. Po. Tha, në vertikalisht, tha. Po. Edhe kjo, si për që di, sot në del që e ka folja Shqipe, unë them të i thua, tha. Po. Kumi, gjumi. Gjumi. Pa, gjëja, do të pranon që alfabetin nuk u bë, bërën dhe një kohët të caktuar. U deshën shekuj. Baba lertha gjumi, në? Pa, e një minut. Pa, këja, kumi dhe gjumi, edhe sot veriorët tanë, për shumë ne kemi pas kontakte me Kosovarët,
gjuhës i thonë guh. Sot e kësaj dite. Guha ose gjuha në çamërisht. Po. Gjurit i thonë guni. Po. Pa, kur kanë folë veriorët, dardanët, kur kanë folë atë alfabeti, si ishte formuar ende, s'kishte dhënë bukurin shkëlqimin e vetë. Gjëja, ku lindi më vonë, u zhvënsua nga kumi i gjumi. Si ta tani, këtën këtë, në vertikalisht, baba, le... i thotë, baba, lërë në gjumë, familjen. Se pa ti të Jezu Krishti, ju lutë të jatit, që t'ja shpëtonte, t'i bëte një nderë, që të tregonte fuqinë e ti të madhe, Jezusi. Dhe i thotë, baba, lërë në gjumë, pa lërë familjen në gjumë, mos jam me shpirtin. Pa shkenca pranon, kjo është një libër i Giuseppe Catapanos, nuk është në shqitje në Itali, vetëm do gjesh në biblioteka. Pa. Unë me gjesin e një labi të vjetër, që s'kam qenë që banë, e me krab, as me buruc, as me labane, e ma libin për ta lexuar në skal, në sal. Dhe thash, s'ka telekamera këtu, gjithë kjo bibliotek 8 milion që s'ka. E futa libi në gji, vajta në banjë. Tangë e tangë, 50 faqe, i fotografova me telefon. Vajza më ndimoj, më sa e zmadhuam, e përkthyem, e bën libër në dy gjuhës dhe sot është i shitur në Shqipëri. Në më thënë, është në qarkullim. Është në qarkullim. Mirë, shumë mirë. Pra, nëse kemi diçka tjetër për të shtuar para se da mbyllim të emision, pasi edhe koha kaloj? Kjo është e botë e madhe. Po? Është e botë e madhe. Është e bukur, është e pathën, është e mqehur, me qëllim pa qëllim. Dhe u toka, nën toka mbulon shumë gjëra që arkeologjia ende ka nevojë të flasë. Po në Durrës u bën ca zbulime, si para shumë vjetësh, ke ishë lulishe një maj, si para 2-3 vjetësh, atje ku Vangjush Dako ka hedhë 1.500.000 euro beton, se thonë e prodhon vetë, dhe i mbulojnë të gjitha këto. Me qëllim të njëjtë, si në politikën ndërkombëtare, edhe si veta, si të shakeqës, e si zbatus të urdhave të telefonatave të ambasadës. Ta tentojmë që gjithnjë e më pak të dalë fama për Lazgo i Lire. Dhe vetë me globalizmin, këta ka një qëllim. Sundimin e njerëzve. Këta njerëz që miren me këtë botë, duan të na eliminojnë. Fizikisht nuk mund të na vrasin të gjithë. Se kanë vrarë Aristidh Kolën e Petonin e Luarasin e ndosha dhe Altin Kocaqin, i kusis pata pa bisht, ishe një njeri gjigant, ishe njohur me të, e admiroja, e dhuroja, pa ashtu si e motra. Tani shdo bëjnë, politika botërore re, globalizmi, do na mbyllin goja një ditë, zdo ketë më televizion, zdo ketë më mërtëza dhe tëftuar të tjerë, e shumë të tjerë, që ndoshta se kanë rastin të jenë këtu këty, këta do bëjnë globalizmin, dhe të thonë, njeri u pa lindin e Etiopi, që edhe ta ka një merit. Po, shkenca, UNESCO bërë një gabim fatal, na hoqë i lahutën, u adhë slave, se s'ka në zje, janë trok, janë popujt më primitiv, u adhën lahutën. Këta sot, me këtë shpëndarje, duan të knaqin gjithë njerëzimin, që të thonë, të gjithë popujt kanë të rëbuar, gjithë popujt kanë dhënë merita, gjithë popujt kanë bërë këtë, e kanë bërë atë, dhe hajde të jetojmë në paqe, të kthehemi në thonjen e Perëndis që tha, o njerëz, globin u abora, i ka të gjitha që duhet në jetë, jetoni në dashuri dhe në paqe. Dhe pasaportët do ndryshojnë, thonë. Mas 10 vjetësh, dhe jemi në shtetas e Evropian. Mas 20 vjetësh, do të jemi qytetarë të botës. Le ta presim të tarme, dhe le të ketë mirat e saj, ne do të aprenojmë të renë në qofë se ne jemi gjallë. Mirë, unë i falenderoj që ishe këtu në studio me mua, zoti Mirteza. I falenderoj dhe ju të dashur të teleshikues që na ndoqët deri në këto momente dhe ju ftojmë të rini të sintonizuar në Alpo Televizion në vazhdimin e programeve të tjera. Miru pafshim pra në emisionet e radhës.